Jemi në hapësirën e intervistës, do të flasim sot për sulmin kibernetik të organizuar nga Irani kundër qeverisë së Shqipërisë dhe masat e marra deri më tani. Uroj mirëseardhje në studio zoti Xhemal Qefalia, deputeti i Partisë Socialiste, njëkohësisht antar i Komisionit të Sigurisë. Mirëseerdhët. Faleminderit për ftesën. Nga të dhënat e fundit që ka publikuar edhe FBI-a, rezultoi që sulmi i parë është sinjalizuar rreth 14 muaj. Gjatë këtyre 14 muajve dhe nga ky moment që është pranuar edhe nga vetë qeveria që sulmi ka ndodhur në këtë kohë, çfarë është bërë? Natyrisht që duhet pranuar nga të gjithë që ka qenë është një sulm armiqësor, nuk është një sulm i cili fillon edhe mbaron me një herë, pasi vetë sistemi është një sistem i ndërlikuar. Po. Qeveria si pjesë përbërëse, duke pasur në konsiderat që Shqipëria është shtet antar i NATO-s, ka marrë të gjitha masat e saj për ta pasur në mbikëqyrje dhe në observim. Ndërkohë është deshur kohë relativisht, duket një kohë relativisht e gjatë, por është një kohë e mjaftueshme për të identifikuar personat të cilët kanë ndërhyrë në sistem. Pra kjo periudhë ka shërbyer për të identifikuar. Po natyrisht që nuk është se është identifikuar që në momentet e para, pasi po të ishte një sulm i paralajmëruar ose i dukshëm, do mereshin masat. Është një sulm i befasishëm i cili ka krijuar të gjithë infrastrukturën e nevojshme për të ndërhyrë dhe derisa arriti në fazën finale për të goditur. E thash këtë që në fillim qenia e Shqipërisë e antarësuar në NATO e bën të mundur që çdo informacion edhe nga shërbimet tona partnere, por edhe nga shërbimet e brendshme, të cilët kanë informuar dhe kanë vënë në dieni organet përkatëse për të bërë edhe identifikimin, por edhe për të bërë marrë masat që ky sistem të mos goditet në shkallën maksimale. Po të kemi parasysh që në fillim të vitit, nëse ju kujtohet, pati një vizitë të përfaqësuesve të një kompanie amerikane, Johnson Group, nëse ju kujtohet, që u takua me ministrin Balluku dhe më pas kaloi një ligj edhe në Kuvendin e Shqipërisë që ky sistem të menaxhohet nga një kompani e tillë, e cila është lider jo vetëm në rajon, por lider në përmasa më të mëdhaja dhe vjen nga një vend përfaqësues siç është Shtetet e Bashkuara. Praktikisht ky është një sulm shumë i rëndë, sepse kanë filluar të dalin dokumenta për të cilat edhe prokuroria u detyrua që t'i bënte thirrje medias të tregoje kujdesshme për t'i publikuar. Pse nuk u kërkua ndihmë që përpara 14 muajve, sepse dihet që Shqipëria është e papërgatitur për t'u mbrojtur. Çdo veprim është në raportim me partnerët tanë. Edhe vendimi që mori qeveria shqiptare, pavarësisht se ne jemi shteti i pavarur, është një vendim i raportuar edhe me shtetet tona partnere. E ke fjalën për vendimin për të ndërprerë marrëdhënien me Iranin. Dhe kjo u bë e mundur që në momentin që u identifikuan dhe u bindën plotësisht që personat të cilën kishin hakuruar dhe pogodisin sistemin ton, janë personat të cilët i përkasin një shteti i cili është një shtet që tashmë dihet, është një shtet armik, jo vetëm i Shqipërisë, por është një shtet i cili operon në sjellje të kundër me shtetet e NATO-s dhe me shtetet e bashkuara të Amerikës. Kështu që ky veprim i rakorduar edhe me shtetet tona partnere bëri të mundur që marrëdhëniet me këtë shtet të ndërpriteshin dhe pas identifikimit po merren masa jo vetëm për rikuperimin, por edhe ajo që ka thash që në fillim të këtij viti qeveria shqiptare filloi që në atë periudhë të ndërmerë të hapa për të sjellë një lider që të operonte në fushën për mbrojtjen kibernetike. Zoti Qefalia, zgjidhja e vetme, ndërprerja e marrëdhënieve me Iranin është? Jo, kjo është zgjidhja e dukshme në aparencë, nuk është zgjidhja se u ndërpren marrëdhënie dhe ndërpren sulmi. Ne duhet kemi në konsiderat dhe teleshikuesit tuaj që na ndjekin, kanë konsiderat që fakti që u godit Shqipëria, nuk u godit Shqipëria se është lider në rajon, apo është një shtet superfuqi. Po për shkak të mbrojtjes që i ka ofruar opozitës. Pozicioni i Shqipërisë dhe roli që po luan në Ballkanin Perëndimor dhe qenia e Shqipërisë një partner dhe një aliat shumë i ngushtë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, fakti që pranë Shqipërisë janë atashuar dhe shtabi i përparuar taktik i Shtetet Bashkuara të Amerikës, apo investimet që po zhvillohen në Kosovë, e ka bërë Shqipërinë tashmë një vend dhe një partner të rëndësishëm në NATO. Dhe ky ishte edhe qëllimi, nuk ishte qëllimi që po goditet Shqipëria, sepse me goditjen e Shqipërisë po realizojmë neutralizimin, apo po godasim, po nxjerrim sekretet e një vendi si Shqipëria.
Kështu që në këtë rast, ashtu siç është në artikullin 5 të NATO-s, nuk është goditur vetëm Shqipëria, Republika e Shqipërisë, është goditur një vend antar i NATO-s dhe përpasoj janë goditur dhe këto vende të tjera të cilët janë partnera, sepse shërbimet tona, qoftë shërbimet inteligjente, por të çdo sektorit, shërbimet informativ të ISMS apo sektorët tjerë janë shërbime të cilët janë gërshëtuar me shërbimet partnere. Kështu që goditja ka qenë me emrin Shqipëria, por në këtë rast është dëmtuar të goditet një ndër aleatët e NATO-s. Kështu që ky shqetësim nuk është se përfundon me ndërprerjen e marrëdhënieve. Natyrisht po operohet më shpejt, veprimi i ndërprerjes së marrëdhënieve ka përcjell mesazhin, ju i keni parë deklaratat edhe nga Departamenti i Shtetit, por edhe nga sekretari i përgjithshëm i NATO-s, të cilët e kanë dënuar sulmin dhe nuk kanë thënë që kjo ka ardhur si rezultat i mangësive të Shqipërisë. Është një sulm i paparashikuar, një sulm tendencioz, gjë për cilën po merren të gjitha masat për rikuperimin. Por është një sulm që ndodhi jashtë funksionit gjithë sistemin shtetëror. Nuk është sulmi i parë, por normalisht që është sulm dhe në sulm nuk parashikohet, sepse në sulm ruhet dhe befasia dhe këtë ka parasysh edhe kundështari. Nuk është një sulm që do deklarohet që ne do godasim Shqipërinë dhe ju testoni, merrni apo s'merrni masat. Ky është një sulm i befasishëm, i cili ka goditur jo vetëm sistemin ton, në këtë rast e ka një përvojë edhe të shteteve tjera të cilët ka pasur tentative të tilla. Kuptohet që Shqipëria nuk pretendon që është shteti më i konsoliduar ose ka një infrastrukturë të tillë e cila ti bëj ballë edhe në këtë një sulmi të tillë. Veç Iranit janë gjetur elemente të tjerë që mund të përfshin Rusin për shembull ose Serbin, siç ka deklaruar sot kryetari i opozitës zoti Berisha. Ai gjithashtu ka theksuar se brenda timsit po ndryhyr për të fshehur lidhjet e Ramës me Krimin. Shiko, kjo se çfarë thot Berisha apo çfarë thot përfaqësues të tjerë për të i kthyer në kapital politik janë gjërat e tyre, po si ajo çka unë thash edhe eri përsërisht, është fakti që deklaratat tilla janë përsëritur edhe nga Departamenti Amerikan i Shtetit, por edhe nga sekretari i përgjithshëm i NATO-s. Këtu kemi të bëjmë me një sulm të mirëfill të organizuar. Se në çkam dhe në çpërmas është përfshirë ky sulm, natyrisht që hijet e dyshimit janë edhe për ato që ju e alodoni, por pse jo edhe për përfaqësues të tjerë të cilët mund të jenë rekrutuar nga pala iraniane. Kemi parasysh që Irani nuk është një shtet do si do, është një shtet i cili ka dhe ai potencialet e veta dhe ka tentuar që me kohë që të ndërtojë dhe të bëjë goditjen finale që e ka bërë. Për aq kohë sa problemi është duke u hetuar nga organi i prokurorisë, besoj janë të tepërta komentet që unë si deputet, pavarësisht në cilësinë e nën kryetarit Komisionit të Sigurisë, të them juve sot që po, është e vërtet, janë kaq rusë apo kaq shqiptarë të implikuar të goditje që është bërë nga shteti iranian. Vjen në një moment ky sulm dhe zbulohet në një moment kur janë bërë tani më publike dhe janë akëruar të dhënat për patronazhistët, të dhënat e automjeteve, njëkohësisht pagat e shqiptarve. Dhe gjatë kësaj periudhe, për këto të dhëna që kanë dalë publikisht, nga drejtësia nuk ka asnjë lloj hetimi apo asnjë lloj përgjegjësie. Jo, s'është e vërtetë. Prokuroria ka nisur procedim. Po vazhdon, po nuk kemi asnjë përgjegjës. Po, përgjegjësi tani nuk është se po të jetë gjëja kaq e thjeshtë që ndodhe ngjarja dhe del përgjegjësi, do jetë shumë ideale, do punojmë në kushte ideale. Prokuroria besoj edhe në dijenin tuaj, por edhe të opinionit publik, ka nisur një procedim dhe ka dhe persona të përgjegjës, madje ka dhe të arrestuar, të cilët ndodhen dhe po përgjigjen për këtë pjesë, qoftë daljes së të dhënave për pagat, qoftë edhe për ato që vazhdimisht e tremb opozitën patronazhistët. Është koha të krijojmë një lloj mosbesimi ndaj shtetit online në një farë mënyre, sepse të gjitha të dhënat tona, qofshin të mia personale apo edhe tuaja, janë në publik tani. Kartat e identitetit, pagat tona, gjithçka. Dhe duhet i kthehemi sporteleve online, ku duhet ta gjejmë sigurinë si qytetar? Shiko, normalisht kjo nuk është një çështje e mirë që kanë dalë të dhëna, as kush, as qeveria, por edhe në tërsi majoranca nuk është se ka artikuluar që kjo është një gjë shumë pozitive.
por gama e rrjedhjes së këtyre të dhënave është nën kontroll të plot. Kjo nuk do thotë që ne për hir të kësaj të mbyllim sportelet online e të kthejmë sërish zyrtar apo shërbime të rëndonta që tashmë qytetarët shqiptar i marrin drejt për drejt në sistemin online. Ne po punojmë që ky sistem të jetë eficient. Tash ka goditjet e këtij sistemi edhe në shtete të tjera shumë më të zhvilluara që e kanë pasur këtë teknologji siç është Estonia. Pra, ky sistem nuk ka pse të ndërpritet dhe nuk ka pse të ndaloj. Kuptohet që vështërsitë janë momentale, madje edhe bllokimet që janë bërë në pikat e kalimit kufitar, por edhe ajo çka me drejt juve artikuloni nxjerrja të dhënave për targat apo për pagat e këtyre, janë probleme të cilët e shqetëson qytetarët. Por ajo çka është e rëndësishme në këtë përpjekje për të rimëkëmbur dhe për të vendosur masa të rrepta dhe koncize, nuk është më vetëm Shqipëria, po thash janë edhe partnerët. Dhe kjo na bën ne optimist që shërbimi online jo vetëm të ndërpritet, por gama e tyre të shtohet më tej, pasi kjo i lehtëson qytetarët shqiptar që të mos rrinë sporteleve apo mos jenë prej korrupsionit apo dhe kur, po ne jemi në një situatë që ka ndalë edhe emailet e ish drejtorit të përgjithshëm të policisë. Pra, nuk mund ta thjeshtëzojmë në këtë farë mënyrë dhe temi ky është një gjë që na ndodhi dhe tani duhet ta mirë kuptojmë këtë që na ndodhi. Ju si e mendoni, si mund ta bëjmë këtë, duke thënë që bo na ndodhi dhe s'kemi zgjidhje tjetër? Jo, duke kërkuar përgjigje. Këto janë informacione, po normalisht pra, po janë organet e prokurisë që po e kryejnë këtë punë. Ju si nuk komisioni mund të ndërhyj majoranca, ju mendoni që këtë veprim e ka majoranca dhe duhet i ndëshkoj majoranca. Ka ikur e kohë që majoranca kryen edhe rolin e hetuesit dhe të policit dhe të krye policit dhe të krye gjyqtarit. Organet janë të ndara. Këtu ka një organ procedus i cili ka nisur një hetim për këtë çështje. Dhe persona do dalin përgjegjës. Në rast se u mor masa ekstreme për një shtet, ka persona të tjerë të cilët do përgjigjen në mënyrë personale, në mënyrë individët të cilët kanë kooperuar, që është sakt që pa tjetër që duhet ketë dhe individ të korruptuar, do dalin për para përgjësisë. Ky skandal ka një muaj që po diskutohet dhe të dhënat po qarkullojnë tani më online. Ju si Komision Sigurie, çfarë masa keni marrë? Keni parashikuar një takim të Këshillit Sigurisë ndoshta me presidentin? Jo, në rregullorin e kuvendit është përcaktuar që Komisioni i Sigurisë në autoritetin e tij ka të drejtë të ftojë persona të cilët janë në institucionet e sigurisë kombëtare në seanca dëgjimore për të marrë informacionin e dur si qëndron e vërteta dhe në këtë komision persona të cilët marrin pjesë në këto seanca dëgjimore janë persona të cilët janë pajisura me certifikatën e sigurisë. Pra është një gjë e cila nuk është për ta bërë mediatike, por është një gjë pasi sensibiliteti i këtyre ngjarjeve për te atyre që kanë dalë, po duke treguar dhe shkallën e këtyre dhe duke i bërë mediatike, nuk është se shkojnë në interes të forcimit të sigurisë kombëtare. Në këtë kontekst, Komisioni i Sigurisë Kombëtare, ndryshe nga shumë komisionet tjera parlamentare, kur është çështja për çështje të sigurisë kombëtare, pavarësisht opozitë apo majorancë, marrë një vendim unison. Dhe ky vendim është marrë edhe nga Komisioni Joni i Sigurisë, i cili ka ftuar në seancë dëgjimore, qoftë kreu në shërbimit informativ, për ato pyetje që juve me drejtë u munduat t'i bëni për sqarime, qoftë AKSH-in dhe qoftë edhe përfaqësues të tjerë të këtyre organeve për të mësuar më shumë rreth dëmit që kanë shkaktuar, masave që po merr qeveria, masa që po marrin partnerët për rikuperimin e këtij dëmi. Dhe ne jemi në pritje të seancës dëgjimore me këto institucione, organe legjislatuese të cilët kanë informacione më plotësuese dhe edhe informacione të cilët do t'i paraqesin para anëtarëve të Komisionit të Sigurisë dhe në fund pas kësaj dëgjese komisioni do të mblidhet dhe do të informojë Kuvendin e Republikës, Kuvendin e Shqipërisë, kryetaren e kuvendit rreth problematikave, duke dalë edhe me propozime konkrete për masat që duhet marrë, qoftë për forcimin, por qoftë edhe për të identifikuar persona të cilët janë përgjegjës. Keni informacion për sigurinë e serverave të shtetit sot që flasim? Po nga informacionet paraprake që disponojmë është që
gjëja nuk dëmi nuk është aq saç paraqitet në media apo në portale të ndryshme, por është një dëm i konsiderueshëm, por gjëja që është optimiste është që kjo gjë është tashmë e identifikuar dhe masat janë tepër koncize dhe janë masat të cilët vazhdoi edhe një herë ta insistoi që janë jo vetëm në vëmendjen e palës shqiptare dhe të autoriteteve të saj, por edhe të partnerëve tanë, të cilët janë më të specializuar, qoftë me teknologji, qoftë edhe me informacionin përkatës. Mm-hmm. Ju sigurisht thatë që duhet vazhdohet me shërbimet online në portalin New Albania. Qeveria nga ana tjetër vazhdojnë që të bëjë thirrje për këto shërbime. Madje edhe KQZ-ja ka kërkuar që të digitalizohen të dhënat e partive. Sa i sigurt është sistemi online sot që ne flasim? Shiko, unë u thash edhe një herë, paniku që paraqitet dhe në media dhe në portale është njëra anë. Ana tjetër është që ne duhet të vazhdojmë të operojmë me sistemin online, pasi koha e digitalizimit është koha që ju e keni pasqyruar dhe në studiot tuaja dhe në televizionin tuaj. Kështu që nuk ka arsye që ne të stepemi dhe të kthehemi te tefterët apo te bllokët të shënimeve për të kthyer për hir të këtij sulmi. Ne mendojmë që rikuperimi nuk është i menjëhershëm, kuptohet, është që kërkon normalisht punë, por jemi të bindur që masat do jenë masa shumë korrekte dhe çdo e keqe e ka dhe një të mirë. Në këtë rast, Shqipëria do jetë ndër vendet më të sigurta për sa i përket mbrojtjes nga sulme të tilla të ngjashme. Pse e thoni këtë? Sepse kam bindje për seriozitetin dhe për vlerësimin që i kanë dhënë dhe ndërkombëtarët përveç palës shqiptare. Do të ketë financime, investime në këtë aspekt të mbrojtjes së sigurisë? Do ketë nga të gjitha këto që thatë juve, por më rëndësishme është që do ketë edhe konsulencë, e cila do i shërbej edhe specialistëve tanë, të cilët të jenë më të vëmendshëm, por edhe masat tjera paraprake për ta ruajtur informacionin në forma dhe mënyra të ndryshme, forma të cilët janë reale dhe në shtetet mjaft të zhvilluara siç janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermanisë, Francës, të cilët kanë sisteme të inkuperuara dhe bën më mirë mbrojtjen e këtij shërbimi. Po derisa të shkojmë te konsulenca, tani çfarë masash janë marrë paraprake për ta mbrojtur sistemin që dhe këto dhëna që janë marrë ndoshta në çështë unë do t'i bëj publike se çfarë masash janë marrë. Jo, ato që mund të themi publikisht. Do jetë unë gjëja që mund t'u them dhe të deklaroj këtu në cilësinë edhe të nënkryetarit Komisionit të Sigurisë është që po operohet në mënyrë të shpejtë dhe me profesionalizëm për të pasur një mbrojtje të sigurt të një sulmi të mundshëm. Do doja një koment të fundit në lidhje me çështjen dhe debatin e shumë përfolur për financimet të ruse, tani më po vjen dhe një hetim për këtë çështje. Sa i shtrirë është financimi rus? Në çfarë përmasa është ky fenomen në Shqipëri dhe çfarë pasoja është ka lënë? Shiko, tashmë Rusia është identifikuar si një shtet, jo vetëm një shtet kundërshtar i demokracisë, por edhe një shtet sulmues, fakti që ka sulmuar drejt për drejt me armatim Ukrainën apo tentativat e tij të vazhdueshme dhe në vende të tjera, ka bërë që shërbimet e specializuara të jenë shumë të vëmendshëm edhe ndaj veprimeve të tjera të cilët kryen Rusia, qoftë në prishjen e rendit demokratik në shumë shtete, mos përmendim këtu qoftë situatën në Malë të Zi apo shtete tjera, por një çështje e cila është artikuluar nga pjesa e majoratës ka qenë dhe financimi i rus për sa i përket Partisë Demokratike. Po. Edhe këtu, pavarësisht pozicionit tim politik, për aq kohë sa prokuroria po vazhdon sërish hetimin, edhe pse është mbyllur në një fazë, unë mendoj që gjërat pas përfundimit të organit hetues, siç është prokuroria, gjërat do bëhen publike. Ngjarja është shumë e rëndë, është vërtet shumë e rëndë, sepse të marrësh para nga pala një palë kundështare e cila dëmton vazhdimisht interesat e vendeve të zhvilluara, por edhe vendeve demokratike, është shumë e dëmshme. Problemet e brendshme që ka Partia Demokratike që herë thuhet që Zoti Basha është i pafajshëm sepse e ka parë dosjen nga ambasadori, thotë Zoti Berisha, dhe herë thotë që në bankën në llogarinë e Partisë Demokratike nuk ka do të operohet me audit që ngrenë Zoti Berisha, janë gjëra që ato do të zgjidhin. Veprimi është në këtë rast
nuk është që na bën në krenar, pavarësisht se është pjesë e opozitës, është një gjë e cila vërtet krijon një shije dhe një përshtypje të keqe, gjë për cilën shpresojmë që gjëja të jetë në shifra minimale, pasi nëse do jetë veprim edhe kështu në mënyrë të vetëdijshme, është shumë e rëndë edhe për shtetin shqiptar. Zotë Shefalia, faleminderit për intervistën edhe një herë. Faleminderit ju.